Ndëron jetë në moshën 56 vjeç, këngëtari i njohur fituesi çmimit Oscar pas një aksidenti me motor. Kantautori dhe aktori irlandez Glenn Hansard, fituesi i çmimit Oscar, ka ndruar jetë në moshën 56 vjeç. Sipas mediave ndërkombëtare, Hansard humbi jetën orët e para të mëngjesit të së mërkurës pas një aksidenti me motociklet në Lucan në periferi të Dublinit. Policia irlandeze bëri të ditur se ai u trajtua fillimisht në vendngjarje nga ekipet e emergjencës, por ndroi jetë pak më vonë si pasojë plagëve të marra. Hansard u bë i njohur ndërkombëtarisht me filmin muzikor Ons në vitin 2007, ku interpretoi krah këngëtares çeke Marketa Irglova. Dyshja fitoi çmimin Oscar për këngën më të mirë origjinale me Falling Slowly, një nga kolonat zanore më të vlerësuara të filmit. Më vonë, Ons u përshtat me sukses edhe në një muzikal skenik që u shfaq në Broadway.